Po qëshie, bre, burë. Mirë, po qëshie ti? A, mes vetë. Se, bre? Shpirti në shka së më ka dalë. Ma, bre? Ko, ko, lipsa, Gjermani, mo. Shka, bo, ty mi arë rogë, ty mi pina. A, ty mi mu ta me nërë me thopi ti e mi kanë rogë. Se? Qëtë ka të zëj? Shka përrej shë shqiptartë në Gjermani, kur gjohë Kosovë, ko, ko, burë shka për të drelë, ka atje në gërbet. Po, e këmë qenë një shef mirë. Qaj shefi mirë më ka ladru në unën. Tëtë bleterët e ke ki ure me shajtë, që është të më ka shkru në kontratë. Po. Kur e në shku mërë t'i djo, e kish pas marë qeni një shpit vjetër as para luftet e nas kish posë si shpijit. Ja. Koko era mëkt, ka përse ke pacove së krahi qenë. Ka husën se e zdo shabistin me dirë. Ma ka morë pacove i kumërën nul, kërë këmë gjithë në Seklingen atje. Hehehe, koko burë. Qeni, se ngri pacove, patikën së kënë insan shpinë, që tje vakisëm ka bo. Të shi Gjomri? A, së ta këmë ditë. 40 vetë fleshëm me një shpinë. 40 vetë? Koko burë, vike era kombe luksi dhe kemë mdojë qenë. 3.000 era se ke ki rrugën qeni. Kur e më shku atje 1.500. Qash, ndesh me punu, me s'desh rrën sa kartë. S'makin e ditë, marë bonë. 13 orë në ditë të punu qeni. 13 orë në ditë, u qëshmi në kaltër, 300 km ku do të kemo të unë Gjermani, nuk ishë si në Kosovë. Me më rrinë 7 në bashkë të irë. Kru këthejshmi 11 natës qeni. Makë në ditë mu më mërgërë që... Gëshka për të tjera orë, 11... Dehën këshu më bëgë 12, me rarë 4 më qurë 3 orë gjëmë qenë. Ko, në të puthi kamën edhe herë qenë. Mo. Se mi kemi ushë britë gulashë. E stadisha. E të rejshë a herë dhe se jam smutë pa kohesë. E të visha në lejtë ditës në punë. A Gjermani në onën më ka kojë. Shpirtin ka doshë me manë zërë, bre. Ua besëve burë. 200 euro për biletë s'ko mujtë me të buqë që 4 mujtë. Bëshëm hi, ja ku vjeli shokit për gjepit. E me orte të këtë, shkofë ka mojtë. Për 1.000 euro për marë. Kushme, për s'ta jetë këtë cenë, 1.500. Hale pjenë plus edhe 300 euro për gujtë shabanesën. Veti leti me thnajti, era kombe i vitër është disë qenë, kur këtë cëjke, anke hodër burë. Ko, të eshat migrike. Besë burë. E më kanë që me blejë telefonë. Pre makshisi, me rota. Po, ati ke telefonat me rota. Ko me dit, që ja kanë shu bon ka 20 cent qenit, e më kanë rost në shurfa. Shurfa? Shurfa më kanë shti. Shurfa? Shka ishin ato shurfa se di? As për t'jepshin balif, as t'esha, për t'figurej ke se t'jesh gjallë. Se që ju shqiptari me t'a përgjesh shpirtin? Dëpshi Gjermani, që? Gjermani, në këtoj, unë t'a qitë një këtë dy golosha e këtë. E, mare bje, në kësham kom modrës në Gjermani, që të qekë. Edhe një farë një punë në sapet. Një farë gëj stremti, një farë shefi që që të më dhemë që me po qenin. E, me në gjithë di ke qeni, gjitha të pare, ketë me një spunturë më zhuti e mrahtë. Ti morë në këtojnë Kosovë, që si se bej, pa hajde se se bej, pepe t'jam mullin. Tërqinorë burë të i bon, për 1.500 euro pare. Shpirtin për jam zirin, bre. O, punani, o, jaran, këtu se vallohi arrit rruga, dinja shefa. A, të ke me Gjermani skota, shë, Gjermania. A, po mishe, ku shakon atje, di, kejt kanë me të këtë, jo e me. Sa të qeshën, sa ba? Gater, 3 orë për para me më rinë gjosht në bashkë tëllë. A, e që të në herë, gater? Gater e lasha të kërë, kërë, burë, në dhe ditës. Aj, ku ku përmi, kejt kanë me tërë, moje me shka për të tëmë. Kejt që ta që janë shku, si ta prevojnë e di. Mi që manet të shqiptari me s'punëri. Shka burë të Gjermanin, desh me pare s'tjesin, bili me të monu s'të muna burë. Masja dhe se bet në pash shqiptarin, nga shka për të që kjo arani. Të të rend, të bën rash. Thët, që ka që ki të të vlejt e kjurën. Keme të pagu, për marak, dje si që që në tje 300 orë kimi bo, edhe të mytë pëse të ka se be pas pare si jep qeni. Ko shefat mi, dhe shqipo. Ko hamomin. Po ti na fokë e jute që pas kjo... Ajo kujtohet që na pas dojnë 2014.
Reise se bepa, veç hajde, se une se ket mar krej, se ishëm Gjermani të rak ne më shirë keqeni. Na të lakë kom dhe kon lëq uj, shkrejta. Për rengjin ja burës, për bohat një besu kër kuj. Ka të mirë, për edhe të kësi ka shumë. Ka shefa mirë, ka dhe tje, për. Edhe të kësi ka shumë. Na pokat s'paske qëllu, shef, mirë. Po shefo, për dhe dhe. Kër kesh me plej hamburgera. Po. Aja ti tehti që të merë punë të pitina. Po. Esh me një dë të firma të tjera. Po, po. Në rëzofe të pikofe. Më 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 shkën pak, pëse për të kopin punë në fatë tjetë. Përma? Qatë të tehti që ku po të më të kua? Qatë tjere që shë tërë të tri lecë që në shënë të tjurë. Shkova, shkova, shkova. Pasurë të ishtë të përshë. E të se na i moshë në bukë nga lojnë pa komburë. Kukuj, hajtë. A ti që shtë e një bëjshë nga të firmoshë të tjera. Koko. Ko? Të qitë të lecë, sene. Kukuj, kukuj, që. Hajtë. Nuk moj burë paja drejtëm, shqiptarja nuk moj në mësu që aga. Nuk me tërë, nuk me rajtë shqipime. Ka nevoj njeri të pak po shqipë. Allah e bëllë këm jetë Gjermani, po. Nuk moj paja drejtëm burë. Po shkaj pak se shpijetit dhe më ndonë. Ne të nani me për kofte burë. Që u desha se qëllim po burë të lozër. Ska pa për nëllë në Kosovë, do t'mi grafja me të. Nuk moj për e dhe shefi, ba di hava burë. Shefi burë t'mi në ska. Ne qkajnë në pikofë atje se vire një gjësore po shoj burë. Se më kanë lamin në Gjermani. A i për në jebë të pare në Kosovë minjër tash se s'pa ka punëtorë burë, po shtek që i thamë shpirtin dhe në ska burë. Pa ditë hile, pa të moshtelë, po t'kanë zëjë, 55 vjetë që ti bëshë. Në kodicjet, jasë më jaranë se edhe ti prishninës për të kajzeroni. Shka e robë, e? E, shumë mëmë, e? O, hajtë se! Shumë mëmë, e? Shumë shëfë se ku pështu qikë. Se? O, një më pak jaronja. Se më dhe shka ku pështu, ta shka shë mirë. Që drejtë të hykë nga që në kocë atje që atë të do më në me lirë, i u mëralë ka ka shpinë e së për drejtukë. Ka. A më bike për thirë, a? Jo, jo. Ja, ku për thirë një dhe të herë, shëfë, po së dirë ka zoni, burë. A më dore, burë. Ha? O, ka për drejtë, burë. O! Unë e vëndash më se o me fretë. Jo, me urcurë, pe që ti... Dite kësë. Pe që ti më gare, burë. Ja, dite kësë, zbja me fretë, më të më Tash mos ka mos ka kanoni i pohon në Gjermaninë. Oj, kanoni i pohon në dhe tash të e mësumë në e në Gjermaninë. O, atje kana me se pa për menë. Që se, ku me janë njështë, që me janë? Shko në gjatë qohë, këna e kërqishë të? Po, e po, në atje përshë, po, arosh, është të tajmë. Që, po, me si pa qatë ju në osatë. Je, je, shko, po, i zotë. Ju e zhvallë se, më zve thënë që këtë me Gjermaninë. E ha. E ha, në, e ha, në, e ha, në, e Që ta spëgut në shumë se të derë zoni kreçke. Pa. Hajë që pa janë njësi që atje. Pa, njështë.